kam treguar se një grua për shkak të shumë angazhimeve dhe lodhjeve do të kaloj një atë ajo pjesa më intime që vazhdon të mbetet tabu kur një bën seks përse pse kërkon partneri. Po në fakt ajo mban syt në tavan edhe mendon se çfarë do e kurosi, çfarë do bëj nëse për drek, pra asmeret pra nuk është fare në atë situatë, në atë proces. Fundja fundit seksi është një punë që ne, në rastin se ne nuk i përgjigjemi partnerit, pra ne jemi një dru në krevat duke menduar punën tona se çfarë do bëj me të tjera. Atëherë, se si mund të realizohet një diçka e suksesshme, një punë e suksesshme, në rastin se si, ne si jemi të përqendruar në të, nuk jemi të impenjuar. Por edhe ne nuk arrim të kuptojmë, nuk kam pasur dhe raste të jashtëzakonshme që tronditse, gratë të cilat kanë pasur nga 10 vjet martesë edhe nuk e dinin ç'i orgazma. Edhe u çuditën kur ju thashë se ekziston një gjë e tillë. Po. Pra, as nuk e kanë kuptuar se çfarë po bëjnë ato. Po. Njerëz të cilët mendojnë se kaq tash u lidhëm edhe jeta vazhdon dhe nuk kuptojnë se sa e rëndësishme është. Morëm rastin e pjesës së le të themi të kurimit të vetvetes, të të qenit femër me bashortin tëm për te fakti që duhet të jesh edhe nën edhe një grua që punon e të tjerë e të tjerë. Po nëse e ke këtë aspektin fizik që thoni ju e mirë mban veten dhe mundohesh të kurohesh dhe të jesh për partnerin tënd, ajo gruaja e dëshiruar, por të mungon totalisht komunikimi. Edhe këtu mund të ndodhi tradhtia? Sigurisht mund të ndodhi tradhtia. Komunikimi, e kam thënë, që është baza e një suksesi. E një suksesi në prindërim, e një suksesi në dashuri, e një suksesi në punë, në biznes, kudo. Pra suksesi në jetë është komunikimi. Një njeri cili ditë komunikoj, është gjithmonë i suksesshëm, dhe asnjëherë i humbur. Por ne duam dhe komunikimi, baza e komunikimi, është argumenti. Pra në çdo debat fiton një argument. Ne duhet të jemi të fort në argument për të mbrojtur veten tonë. Do qëndroja në rast të parë te gratë. Gratë janë seks më delikat dhe këto kote fundit kanë në një dhunë të jashtëzakonshme, psikologjike, fizike, ne i kemi dëgjuar edhe çdo rast të potuajse, bravo, të shumta. Por këtu mbetemi gjithmonë tek familja. Familja është baza e mbështetjes së një vajze. Në rastin se një familje nuk mbështet një vajzë, po e quan që ajo ka bërë gabim që ka marrë këtë djalë dhe ne nuk duam të dimë, imagjinoni se çfarë sa mund t'i vi keq bashkëshortit tënd kur ty s'të donë nëna jote. Ose babai jot. Pra, këtë duhet. Qartë, po. Kur nuk ke mbështetjen. Është shumë e rëndësishme. Por çfarë ndodh me tradhtin dhe pse tradhton një grua? Rastet janë të shumta. Gruaja tradhton kur ajo nuk gjen mbështetje. Kur shikon te partneri i cili gjithmonë anashkalon, e zhvlerëson, e bullizon. Nuk e vlerëson për punën që ajo bën. Atëherë gruaja gjen dikë i cili flet bukur, e mbështet. E vlerëson në atë punë që bën. Atëherë gruaja ndihet e lumtur. Unë kam pasur shumë raste të grave të cilat të kanë qenë të bullizuara nga burrat e tyre, jo vetëm në anën fizike, por në atë psikologjike. Pra, që kur i ka shpërfillur, letë. I kanë shpërfillur, dhe kur unë ju kam treguar se që është bullizimi në rrjetet sociale, kanë ardhur me qindra mesazhe ku një zonjë thotë, edhe unë. E kam përjetuar, këtë situatë. Pra, shikoni se çfarë përhapje ka ky bullizim. Atëherë, gruaja gjen diku tjetër, një që e digjon, nuk e bullizon, që e përkrah, që e mbështet. Dhe aty ndodhet edhe tradhtia. Aty ndodhet edhe tradhtia. Po tek një burr, pse ndodh tradhtia? Do të thosha se një pjesë e grave, për shkak të shumë arsyeve që ne folëm, nuk duan të dinë fare për partnerin e tyre. Pra, e duan si partner, e duan si vlerësim, po nuk i përshtaten. Një pjesë nuk e kuptojnë se çfarë duhet të bëjnë që partnerin ta bëjnë të lumtur. Siç e thash, edhe një nga, do me thënë duke kaluar dërta jo me delikatia që mbetet seksi. Po. Një pjesë tjetër mendojnë se duke e bërë partnerin gjeloz, ato bëjnë një gjë të bukur. Pra, i tërheqin vëmendjen që shikon mua më pëlqejnë të gjithë. Dhe këtu gabojnë gratë. Pasi gjelozia është një smundje e cila po u fut është shumë e vështirë të dali.
një pjesë e grave kanë në viktima dhe se bepi I kësaj viktime dhe I prishje se një familje ka qenë pikërisht vet gruaja, e cila duke munduar të bëj partnerin e vet gjeloz, ka rënë vet brënda. Pasi ai është I ka kaluar pastaj për masat e xhelozisë, se masa s'ka mas, po. Dhe ka kaluar për masat dhe ai është bërë psikopat. Mm. Pra, ka kaluar në psikopati dhe gjithmonë mendon që gruaja mund ta xhelozojë dhe gruan e tij e ndjekin, e pëlqejnë, e bëjnë, pra është një grua e bukur. Tradhtia ndodh sidomos në raste krizash në marrëdhënie, në martesë, në çift apo pa. Nuk do të thotë. Tradhtia 90% të rasteve ndodh për shkak të krizës. Mm-hmm. Pra, për një krizë në familje. Tradhtia ka ardhur për shkak të fëmijëve jo të suksesshëm. Pra, një fëmijë me problematika, duke filluar që të vegjël, që fëmijë që kanë prindër, që ka një fëmijë autik, baba I kën fare, nuk e pranon këtë situatë, pra, shkërmoqet familja. Vemi në një fazë më të lartë, kur adolishentët të pësojnë goditje të forta, atëre prindrit fillon edhe sherin familje për shkak të fëmijëve. Kemi një fazë tjetër më të rëndësishme, që vjen një fazë tjetër për shkak të obligimeve në jetë. Pra, në rastin se një grua ecën në karrierë, një burr nuk ecën, fillon xhelozia. Një burr ecën në karrierë, një grua nuk ecën, fillon xhelozia. Por xhelozia mund të shfaqet në një moshë që nuk do ta ndalja, vjen mosha më delikate që është mosha e tretë. Mm-hmm. Në moshën e tretë un ka pasur shumë raste të ballafaqimit. Asjell do të kalojmë edhe ke mosha e tretë. Asjell paraja edhe tradhti. Sepse kemi pasur shumë raste të grave të cilat e kanë rrëfyer, le të themi, historinë e jetës së tyre dhe në momentin që bashorti është bërë I pasur, ka ecur në pjesën e karrierës, qoftë në biznesin e tij personal apo në punën ku ka qenë, ka ndodhur që mbasi ka fituar shumë para, është bërë I pushtetshëm, ka ndodhur edhe tradhtia. Po, unë kam pasur një rast e kam treguar në rjetët sociale që është bërë virale, ka qenë një rast interesant I një val, nuse re ishte, nga Kosova, e cila erdi për pushime në hotelin Adriatik në Durrës, edhe bashkëshorti vetë sajo një histori si kur kishte punë edhe I ku natën nga hoteli. Po. Duke kuptuar sa haptas fare që a I ku për të më tradhtuar, unë tha, nga I nati, shkova me rojën e hotelit. Pra, dhe kjo urrejtje, pra, kam pasur komente nga më të ndryshme të njerëzve pas, pas kësa historie, dhe urrejtja e madhe, si që themi ne, nga I nati, si me vjere, shkova me mulligjin, edhe ajo nga I nati, dhe kur më mori në telefon, më tha nga I nati, e kuptoj që kam bërë një gabim shumë të madhë. Sepse ishte një njeri që ula vetën time, ase njënja, ase kisha parë, as një qikë. Dhe, por Amatha nuk e pranoj dot që im shoq bën të njëjtën gjë gjithmonë. Jo vetëm për të drakonçme, por edhe në ditën e pushimeve, që ne erdhëm në dita e parë e pushimeve, ai iku me të dashurën e vet. Çfarë ndodh në raste të tilla? Pse paraja I ndryshon njerëzit? Apo ndoshta nuk e ka ndryshuar paraja, kështu është vetë njeriu, se duhet ta shohim në dy këndvështrime, se nuk trajtojmë vetëm ata që kanë para. Trasën dhe ata që s'kanë para, pa. Ose ka dhe nga ata që bëjnë para dhe nuk do të ndalonja të paraja. Kemi një gjë shumë interesante, pra një njeri pasur mendon që me paran e ti mund të bëjt çdo gjë. Dhe mund të tundoj një grua, mund të tundoj një vajzë se ka para. Mm-hmm. Mos harojmë, e them gjithmonë. Ai ka marrë, ka tunduar një vajzë të pavlefshme. Këtë duhet ta dinë. Sepse një vajzë ose një grua e cila ka një familje dhe ka një dignitet, nuk pranon të lidhet me një njeri I cili ka para, po ka një familje, ka një histori, për çfarë po shkon me këtë burr? Për para. Pra, për para. Atëre, digniteti, vlera e të qenit, njeriu në rast të parë, për para se të bëjë një veprim, duhet të dojë veten. E them gjithmonë, kam dëgjuar shumë zonja të cilat kanë ardhur te unë dhe kanë treguar historitë e tyre duke thënë se këtë e kanë bërë për fëmijët, kanë mbajtur nderin për burrin, kanë mbajtur nderin për babain e të tjera të tjera. Mm-hmm. Jo zonjë, ti ke mbajtur nderin për veten tënde, për të qenë dikush në jetë, për të qenë me një grua me vlera.
Mm-hmm. Pra, në rastin se ne nuk veprojmë, nuk tradhtojmë, ne kemi mbajtur veten tonë. Mungesa pra, përvojës në jetë mund të çojë në tradhti? Për shembull, kemi parë histori, njerëz të cilët janë lidhur të vegjël bashk, fatmirësisht ju ka ecur marrëdhënia dhe ata kanë shkuar në të gjithë rrugtimin e jetës bashk, kanë krijuar familje dhe ndodh që shumë kanë rrëfyer se tradhtia ndaj bashkëshortit ose anasjelltas ka qenë e gabuar, por e kisha nga mungesa e eksperiencës në jetë. Pra, deshte të provon të. Oh. Po. Kanë qenë ndodh edhe kjo? Po, ndodh. Ndodh eri, arsyet janë të shumta. Kam pasur edhe raste të kësaj kategori, edhe raste të cilët kanë një kohë të gjatë të lidhur bashkë, janë lidhur që në adolescencë, edhe një lidhje e gjatë, një familje e fortë, por që lëkundet nga xhelozia. Në këtë rast, xhelozia është shumë e fortë, për shkak se edhe zgjatja, ko zgjatja e madhe gjithmonë na bën që diçka të venitet. Unë e them gjithmonë, dashuria kërkon për kushtim. Pra, në rastin se një çift kërkon një jetë gjatësi në dashuri, me dashuri. Jo, sepse ne shikojmë edhe kemi shumë raste në televizor. Oh. Sa vjet ke martuar? 35 vjet. Wow, bravo. Po, a ju ka letrat se mbase se çfarë? Pra ne po themi për diçka të bukur. Po, pra për një martesë që funksionon. Martesë që funksionon. Për një marrëdhënie që funksionon.